Kushtet jo të favorshme klimaterike gjatë kohëve të fundit kanë bërë që nga ana e fermerëve fjerak të bie interesi për kultivimin e kulturës së grurit. Specialistët drejtorisë së bujqësisë në fjerë bëjnë me dije se sipërfaqja të mbjella me grur gjatë këtij viti ka qenë më e ulët se vitet e tjera. Duke u ndalur në të dhënat konkrete në qarkun e fjerit, këtë vit janë mbjell 18.000 hektar me grur, ose thënë ndryshe 1.500 hektar më pak krahasuar me vitin e kaluar. Ndërkaq një tjetër arsye që i ka shtyrë fermerët të mos kultivojnë grur gjatë këtij sezoni ka qenë edhe rritja e kostos së prodhimit. Sipërfaqja e mbjell këtë vit është më e pakët se e vitit kaluar. Tashmë është në një shifër rreth 18.000 hektar dhe për shkak të kushteve të vështira klimatike rrënjes së vazhdueshme të rreshjeve nuk u arrit ajo sipërfaqe që mendoi nga paneli i fermerëve të qarkut të fierit. Janë siguruar një rendiment 3 ton për hektar nga 4 që ishte vitin e kaluar. Krahasuar vitin e kaluar, prodhimi është më i ulët se një vit më parë. Qarku i fierit është qarku më i madh i cili prodhon grur në vend. Kryesisht kjo kulturë shërben për të furnizuar prodhimin vendas dhe një sasi tepër e vogël eksportohet në vendet fqinje.